Mediat braziliane kanë publikuar transkriptin e audio së kutisë së zezë të avionit ATR-72 që u rrëzua të premten e 8 gushtit në Vinjedo, në shtetin e São Paulos. Në dialogun e regjistruar vetëm një minut për para rëzimi, dëgjohet bashkpiloti Humberto de Campos Alencar e Silva, që i kërkon komandanti Danilo Santos Romano të shtoj fuqin avionit. Regjistrimi mbyllet me ulërimat e pasagjerve brenda mjetit. Rreth 2 orë transkript janë zbardhur nga laboratori leximi dhe analizave të qendrës së hetimit dhe parandalimit të aksidenteve të aeronautikës ushtarake braziliane. Sipas hetuesve, analiza e audios të regjistruar në kabinë e vetme nuk është në gjendje të çojë në konfirmimin e shkakut të aksidentit. Raporti parzyrtar do të dalë pas 30 ditësh. Aksidenti ka shkaktuar vdekjen e 62 personave që ndodheshin në bordin e avionit të kompanisë Vopas, përfshirë 4 pjesëtarët e ekuipazhit.